Tani do t'ju tregojmë historinë klasike të një emigranti që larg vendit të tij detyrohet të punojë edhe murator. Ama pa harruar kur ëndrat që i mbarti prej këndej. Është koha për rikthim. Quhem Emiliano Brushulli dhe vim nga Shkodra. Jam 36 vjeç. Më e ca vite në Itali. Ça punë ke bërë andej? Kuzhinë, restorant, ndërtim. Kur i mendon të dyja, është më e vështirë të bësh muratorin apo të këndosh në një skenë mbushur plot me njerëz? Mund të them që mund bëj një pallat pesë kaç pa problem me këtë skenë, është shumë vështirë. Në familjen tuaj kush është përveç fejuar, natyrisht, më i emocionuar i për pjesëmarrjen tënde në The Voice? Tani në këtë moment me dhënë nëna jeme, që dia i kam treguar se kam dashur të bëja tip surprizet, edhe mendoj se po më kanë marrë emocionuar. Të uroj shumë fat edhe uroj që t'ja dalësh, është tamam një ëndër që mund të bëhet realitet nëse shtypet ai buton. Roma, si të quajnë? Emiliano Brushulli. Emiliano. Da. Komplimenta në ratë parë për zgjedhjen e këngës. Sting është Sting. Por kjo është edhe në një farë mënyre, besoj pak penalizuse, për faktin se duke qënë se ne e kemi gjithë në vesh këtë nga një gjigant i tillë si Sting, cili është edhe një kompozim i veti, edhe e ka qep, e ka qëndis për kordat e veta, jemi pak të ndikuar, si themi, e kemi në vesh ashtu, edhe çfarë më shqetësoi mua më tepër, e këndove korrekt, okay, ishte se nga ana emocionale ishte tepër bosh, ishte tepër bosh, nuk na erdhi. Po, atmosfera e kësaj këngë e kërkon një vokal erth, një vokal melankolik, të heknove pak vakt, nuk e dhe, nuk e hape atë derë, nuk e hape atë perde, edhe prandaj edhe nuk e pretën butoni. Okay. Vjetë për njërë tjetër, falim dhej. Qa po mendoje kur po këndoje këngën e Emiliano? Gjithë qa. Që do të thotë? Që do thonë, asu bëtë dalë me kamë të mija, për ja të i herë në barë të parë. Pse, kishe shumë emocionet, të dridheshin kamë për t'jo? Alo, dridhëm.